Jo, vetëm medikamentet. Edhe profesionistët e shëndetit mendor në njëherë janë të stigmatizuar, le të themi, pra, po për shkuar te psikiatri apo te psikologu, tregon që puna është shumë keq, i çmendur. Ndërkohë, ndërkohë që sigurisht që pjesa e asaj që rëndom ne quajmë çmenduri apo pjesa e shpërthimit të psikozave është vetëm një pjesë e vogël e asaj me cilët profesionistë shëndetit mendor merren. Profesionistë shëndetit mendor mund të merren me ndërhyrje parandaluese, me ndërhyrje trajtuese, me ndërhyrje edukuese, me ndërhyrje psikoterapeutike apo mbështetje psikologjike, dhe një pjesë është ndërhyrje me medikamente, të cilat, ashtu si gjitha medikamentet e tjera, janë krijuar, janë shpikur, janë prodhuar, le të themi, për të ndihmuar individin në mënyrë që të rifitojë funksionimin e përditshëm sa më shpejt që të ketë mundur. Fatkeqësisht, ashtu siç e thash në fillim, ka disa persona të cilët për cilët bëhet e nevojshme mjekimi afatgjat, ndoshta në disa raste edhe i përjetshëm, ku niveli i disfunksionit, por edhe patologjia në vetvete ka një karakter kronik. Dhe ose sepse le të themi dëmtimet apo ndryshimet në mënyrën se si funksionon sistemi i tyre nervor tashmë janë të parikthyeshme dhe kanë nevojë për një mbështetje nga jashtë, pra me medikamenteve, ose sepse ndërhyrjet e mundshme të mëparshme parandaluese nuk kanë qenë pranishme. Dhe kur ju më prezentuat si mjek psikiatër dhe psikoterapist, në fakt ndjehem mirë me një identitet të tillë profesional, sepse në një farë mënyre këtë pjesën e psikoterapisë jam munduar ta prioritizoj, jo sepse e stigmatizoj pjesën psikiatrike të identitetit të profesional, por sepse mendoj që është pikërisht kjo pjesa e ndërhyrjes psikoterapeutike që mund të bëjë të mundur ose parandalimin e krijimit të problemeve më të rënda, të cilat do kenë nevojë për mjekim më vonë, ose do mund të ndihmojë individin në mënyrë thelbësore për të rikthyer në një funksionim normal pa pasur këtë nevojën e këtyre patericave medikamentoze. Kështu që unë do thoja që kur disfunksioni është një niveli të rëndësishëm, ndërhyrja medikamentoze është të rëndësishme. Sigurisht që këtu pastaj ka një diskutim mjaft të gjerë për sa i përket mënyrës se si përdoren medikamentet. Shpeshherë më ndodh që pacientë vinë me frikën e krijimit të varësisë apo me frikën e efekteve anësore, që është një frikë, do thëjë, racionale, sepse të gjitha medikamentet potencialisht ka një listë të gjatë efekte të mundshme anësore. Dhe kur këto efekte anësore janë në nivelin e sistemit tonë nervor, pra ndikojnë në, janë psikoaktive, pra ndikojnë në disa aspekte të funksionimit tonë mendor dhe emocional, sigurisht që efektet anësore bëhen akoma më të rëndësishme për të parandaluar. Megjithatë, qoftë teori apo qoftë dhe eksperjenca ime personale më ka treguar që një përdorim racional në mënyrën e duhur, në kohën e duhur, në dozat e duhura, në kohëzgjatjen e duhur, vetëm mund të ndihmojë personat që e marrin këtë mjekim. Doktor, kalojmë në një blok tjetër pyetjesh. Ka qenë pasioni yt mjekësia? Mjekësia, po. Do thoja, nuk mund të thoja që në atë kohë që mendoja për, le të themi, për të ardhmen time, pra në kohën e adoleshencës, në gjimnazit, apo edhe në një fazë më të hershme të fëmijërisë, kisha pasion psikiatrinë apo të merrem me shëndetin mendor. Por duke u rritur në një ambient mjekësh, të dy prindët e mi janë mjek, sigurisht që është diçka që mund të infiltrohet në mënyrë, le të themi, jo racionale brenda te, që
Vjen dhe si pasojë një lloj nevoje për të identifikuar me këto figura të rëndësishme në jetën tënde, Që janë prindrit, që janë normalisht. prindrit, sigurisht. Dhe që të tregojnë detaje në lidhje me dëshirën time për të bërë mjek, në një farë mënyrë ka qenë edhe e kushtëzuar, ose do thosha e kryqëzuar me dëshirën për të bërë kirurg. Ja, ku baba im në një farë mënyrë ishte, le të themi, e ushtronte atë pjesën e kirurgjisë, ishte mjek otorinolaringolog. Dhe dëshira e cila nuk i rezistoi shumë kohës, gjatë kohës së studimit në mjeksi, por më pas u zbe një qik, pastaj erdi momenti kur unë duhet të konkuroja për një specializim, ishte ndër një nga preferencët e mia kirurgjia, apo edhe degë të tjera të mjekësisë që e kanë kirurgjinë brenda. Por siç ndodh në konkurs, më thënë, jo domosdoshmërisht do jesh ndër ato të parët që kanë prioritet zgjedhjen, le Chance. të themi, dhe zgjedhjet që unë kisha në dispozicion përfshinin edhe psikiatrinë. Ishin edhe disa zgjedhje të tjera dhe në fakt nuk besoj që në këtë grup zgjedhjesh ishte rastësishme, pasi në një farë mënyrë e mbaj veten time mend si një person me një ndjeshmëri relativisht të shtuar ndaj problematikave të njerëzve, të emocioneve të tyre, po qoftë edhe kur lexoja libra apo shikoja filma, në një farë mënyrë kisha këtë nxitjen për të kuptuar më tepër mbi atë që ndodhte, apo Edhe për të ndjesinë ndihmuar. e empatisë, le të themi, për Duhet ta ketë një personazhet. mjek këtë ndjenjë si doktor. Unë mendoj që kjo është e nevojshme për çdo njeri, le të themi, për mjekët. Po e po, në më thënë eshe domosdoshme për mendimin tim. Jo vetëm për mjekët psikiatër, po për çdo Për mjek, çdo mjek. sepse është një gjë që vetëm mund të ndihmoj në profesionin tonë për të shërbyer sa më mirë kauzës qenurit mjek, do të thonë, dhe për të shërbyer sa më mirë pacientët të cilët kanë nevojë për shërbimet tona. Kështu që zgjodha psikiatrinë edhe që në vitin e parë të specializimit, në fakt mënyra se si ofrohej, le të themi, specializimin i psikiatrisë, më bindi që ndoshta nuk do ishte mjaftueshme për mua personalisht, le të themi, një orientim gati-gati ekskluziv biologjik mbi trajtimin e sëmundjeve mendore, dhe që bëra përpjekjet e mia për të krijuar disa mundësi edukimi jashtë Shqipërisë, si seminare apo internshipe, specializime të shkurtra në fushën e psikoterapisë, dhe shkova në Vjenë, ku në fakt është edhe djepi i psikoterapisë, aty ku ka lindur edhe psikoanaliza Sigmund Freud. Dhe aty është në kontakt pasaj me disa qarqe të europiane të psikoterapisë dhe u përfshiva qoftë në mënyrë organizative, pra si përfaqësues si shqiptar në këtë organizatën europiane, po qoftë edhe u përfshiva dhe teorikisht gjithnjë më tepër në këtë fushë.